Atëherë, veç jemi në një situatë ku sa po përcëllëm pjesën e parë të Ligës së Kampionëve, finales. Unë për shfrytëzoj rastin me ju falenderu gjithëve që keni dalë me pa ndeshjen, ndërkohë që në krahun tim të majt e kam një ekspert të futbollit, i cili kohëve të fundit është shndruar në ekspert të politikës. Dhe ndeshja filloi me një lojë që për përshtypjen tem që nuk jam fort njohës i mirë i futbollit, ishte relativisht e barabartë, dhe edhe rezultati nuk është që ka bën ndonjë dallim shumë të madh. Tash unë kisha dashur shumë që prej profesorit Bybyl Sokoli me marrë një përshtypje për pjesën e parë të ndeshjes, e mbase me hy pak më shumë në detaje edhe për komentimin e asaj se si u zhvillua pjesa e parë. Para se me analizu ndeshjen dhe me interpretu në bazë të saj çka kemi pa në këtë takim, unë duhet me uru kryetarin për titullin e 5 të dritës që është kampion i Kosovës dhe kjo është arritje shumë e madhe. Qyteti i Gjilanit ka 2 klube shumë të mëdhej, me shumë tifozëri të organizuar dhe po mendoj që ky qytet në mbështetje të kryetarit që gjithmonë ka qenë, po tregon rezultate shumë të mira, sidomos drita e cila na ka prezantuar në garat evropiane, dhe unë këtu jam ndoshta në një pozitë që megjithatë duhet me lavdëru dritën sepse e kom pas edhe rival në fush, por po shpresoj që edhe si vjet prezantimi i dritës do të jetë shumë dinjitoz dhe i suksesshëm në garat evropiane. Kurse për ndeshjen Paris Saint-Germain dhe Arsenal janë 2 ekipe të cilët janë finalet e Ligës së Kampionëve, në një finale e cila është i thënë rekordet saj përket mënyrës së organizimit, dhe shohim një ndeshje shumë dinamike e cila ka pak si ngjan edhe dritës kur lun në Gjilan, me shumë presion kur i duhet rezultati, por po mendoj që ky takim sot tash pas rezultatit 1-0 ka shumë kalkulime taktike të cilet mund të rezultojnë në pjesën e dytë kur është në pyetje ai presioni që e bart ekipi që është në disavantazh. Prandaj presim edhe në pjesën e dytë lojë dinamike, lojë e cila do të jetë atraktive për gjithë juve këtu që po shiqoni. Unë jam për herë të parë këtu në Gjilan që po shiqojnë këtë mënyrë dhe prap po i kthena një falenderim për kryetarin për këtë organizim që po e bëjmë në këtë shesh. Faleminderit për përshtypjet e para, tash mbase i bisedu pak para se me unë gjitë këtu lart në skenë dhe me komentu ndeshjen. Unë vetë kam qenë sportist dikur, jo futbollist, prandaj edhe nuk kam shumë njohuri edhe nuk po du me hy në detajet komentimit të ndeshjes, por ajo që e di për sportin e përgjithësi është se disiplina është njëra prej çështjeve më të rëndësishme për sportist, edhe për suksesin e klubeve. Cili është vlerësimi juaj për disiplinën e ekipeve që zhvilluan tash ndeshjen? Se duket që ndeshja ko pasojë ishte kaotike, megjithse kjo është pjesë e zhvillimit të ndeshjes, kjo nuk mund të kontrollohet gjithmonë, po cili është vlerësimi fillestar ndoshta për këtë? Janë pyetje shumë profesionale nga kryetari i cili nuk është profesionist i futbollit. Prandaj meriton një aplauz më të madh për kryetarin, unë mendoj. Dhe unë po hasi për herë të parë këto pyetje të cilet vërtet duhet me qenë shumë profesionist. Unë po mendoj që të 2 ekipe po zhvillojnë lojë dinamike dhe këtu nuk ka rezultat barabart. Mundet me përfundu pjesa e parë 90 minuta, por duhet me përkujtu që do të ketë vazhdimin nëse kryet barës. Dhe të gjithë futbollistët e din këtë presion të këtij rezultati, dhe ajo çfarë po ndodh tash edhe çka po shohim na është në avantazh është Arsenali jo vetëm me rezultat, por edhe me pjesën të cilën publiku gjithsesi tribunat nuk e shohin. Ajo është ai presioni psikologjik i cili
i cili bartet në fushë të dy ekipe. Në presion më të madhe është Paris Saint-Germain, me ta lojtarë të kalibrit kulminant, me lojtarë ndoshta më të mirë që aktualisht ka Evropa, ndoshta edhe një pjesë e madhe edhe botës. Por unë po thëmë që Arsenali ka një përparësi të vogël. Në pjesën e dytë do të kemi shumë ma tepër dinamik, shumë ma tepër agresivitet, shumë ma tepër presion të futbolistët, por megjithatë do të shohim një lojë të mirë në terren dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tash, pase po gjindemi pak, me që jemi në, si më thonë, lidhe direkte këtu edhe me mikrofon, po duhet pak me qenë ma kreativ. Mu më kishë interesu, nuk e di për juve, po me që unë e kam mikrofonin e kam edhe të drejtën e pyetjeve, nëse profa mundet me na thonë ndaj paralele mes grupit parlamentar të legjislaturës kalume të kuvendit, se tash grupi parlamentari legjislaturës kalume ka qenë sa gati 6 ekipet futbollit me informacionet prej lojtarëve që luajnë në terren. Dhe disiplina mbase këtu është pak më e vështirë se sa në ndeshjet futbollit vetëm. Po në përgjithësi nëse keni pa ndonjë paralele, diçka që mundet me qenë e barazvlefshme qoftë për futbollin, qoftë edhe për politikën, e veçanërisht në grupin parlamentar. Edhe kjo pyetje shumë profesionale. Unë po mendoj që nëse bëhet në një paralele, një gjatë diet, këtu nuk mund të bllokohet rezultati, këtu duhet me dalë fituesi. Edhe në këtë ndeshje nuk ka bllokim të rezultatit, nuk ka bllokat, edhe këtu fiton ekipi që ka mes fushën më të mirë. Ju e dini që grupi parlamentari vetë vendosjes e ka edhe mes fushën, edhe mbrojtjen, po edhe sulmin e ka shumë të mirë. Sa i përket taktikës, mo dihet që taktizon mas miri dhe një gjë është e sigurt se nuk bllokon lojën, lënë zhvillohet loja dhe kjo është dallimi shumë i madh. Prandaj na I kemi të gjitha parametrat të sportit, sepse me këto parametra dihet fituesi. Edhe ajo që është më rëndësi, ne funksionojmë si grup dhe në sport, në futboll sidomos, kur grupi funksionon, gjithmonë fitohet loja. Tash përveç temave që po I diskutojmë, mendoj që është një temë tjetër sa I përket sportit. Tash po flasim për sportin si le të themi kështu në përgjithësi, jo vetëm për futbollin. Mendoj që përveç mbështetjeve tjera që veç se janë dhënë edhe në të kalumën, tash jemi duke rregulluar edhe infrastrukturën. Këtu në Gjilan ju e përmendet titullin e 5 të dritës, normalisht edhe sukseseve të vazhdueshme që I ka edhe Gjilani në futboll, pra klubi I futbollit Gjilani. Tash jemi në proces të mirë me e përfundu më në fund stadiumin e qytetit, edhe me pas infrastrukturën e meritume edhe drita dhe Gjilani, po veçanërisht edhe grupet e tifozëve. Se I keni vlerësu politikat e Ministrisë së Kulturës për mbështetjen e sportezëve. Për shembull, një politikë që është vlerësu shumë prej sportezëve të cilën I kam taku të paktën, përveç mbështetjes direkte e subvencioneve, ka qenë edhe mbështetja për lëndimet që lojtarët I pësojnë e mandej që e kanë marrë mbështetje prej Ministrisë së Kulturës. Pra, a sheni që ka hapësirë mu përmirësu edhe ma tepër mbështetja mbase për te infrastrukturës për klubet sportive në Kosovë? Ajo që kohëve të fundit shumë qartë vrehet është përmirësimi I kushteve për sportistët dhe këte mundëson ligji. Me siguri pjesa dërmuese e dini që sporti kryesisht financohet nga buxheti I shtetit, sepse këte mundëson ligji. Ndoshta në një të ardhme, edhe këtu duhet një intervenim I cili na pret në të ardhme që të përmirësojmë që ky ligj të jetë edhe më I qasshëm, më I përshtatshëm për sportistët, por është evidente që tani sportistët tanë nuk kanë probleme rreth pagës edhe rreth pagesës. Edhe rreth lëndimeve është një qasje shumë e mirë, do të thotë futbollistët tanë janë të siguruar dhe nuk kemi probleme kur duhet intervenime. Ajo që është më e sigurt ndërtimi I 20 stadiumeve dhe kjo infrastruktura e cila është domosdoshme që të përmirësohet, e kemi programin gati të qartë, prandaj unë gati si po e prezantoj programin për sport këtu.
Dhe presim që në kuadër të kësaj stadiumi Adem Jashari, stadiumi në Gjakov, stadiumi në Drena, stadiumi në Vushtri, stadiumi në Prizren, në Ferizaj, stadiumi i Gjilanit të përfundoj dhe mendoj që kjo do të thotë shumë për sportin, për futbollistët tanë, të cilët na prezantojnë jashtëzakonisht suksesshëm edhe në arenën ndërkombëtare. Ju dini që kemi qenë shumë afër kualifikimit në kampionatin botror, me pak fat kemi mujt të kualifikohemi, kurse barën kryesore të kësaj ekipe, e cila ka qenë vetëm 90 minuta larg kualifikimit, që tjetë prezent në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Meksiko dhe Kanada, kanë qenë, barësit kryesor kanë qenë futbollistët tanë, të cilët janë kriju në futbollin e Kosovës, si kurse Muriqi, Rashica, Rahmani tjetër, Ermal Krasniqi, një pjesë e madhe e futbollistëve kanë qenë barën kryesore, thuja se e kanë mbajt. Prandaj, unë jam optimist me përmirësimin e këtyre kushteve të infrastrukturës, të objekteve sportive dhe asaj infrastrukture ligjore që përmenem. Unë jam shumë optimist që së shpejti në evenimentet të ardhshme evropiane dhe botrore do t'jetë prezent Kosova. Shumë mirë. Tash njërën prej temave që dashta me ngritun, veç se e hapët për botrorin që po e presim. Nuk e di sa keni tash mundësi, kohë e hapësirë me i përcjell, po besoj që e bani sigurisht se është pjesë e rëndësishme jetës juaj edhe sporti, futbolli. Po, cilat kish me qenë ndoshta një prognozë për botrorin që po e presim? Apo do në prognozën për këtë ndeshje apo për kampionat botror? Për këta po e lojmë fund. Ama jo me politikë që shpo e bën deri tash. Na duhet një opinion kush ka me fitu ndeshje. Po më duket pak po i kursen grupet e tifozëve të dy ndeshje, të dy ekipeve. Jo. Në Kosovë ka tifozëri të Arsenalit organizume, e cila është prezente në tribunat në Ferenc Pushkash në Hungari, dhe është grupi tifozëve të cilët po i përshëndesim që janë me Arsenalin. Është një grup edhe i tifozëve të Paris Saint-Germainit, nuk kam informata, janë në mënyrë të organizume në stadiumin në Hungari. Por një gjë e di se sot takohen dy ekipe të shteteve që janë kampione të shumë fishta edhe evropiane, kurse Franca është kampion i botës, dhe është vështirë me parashiku rezultatin në mes të Arsenalit edhe Paris Saint-Germainit. Nëse më pyetni kush fiton, unë mendoj që gjithmonë fiton